Përshëndes të gjithëve, takohemi sërish bashkë, kemi drejt për së drejti në ABC News, do shohim bashkë disa nga zhvillimet kryesore. Kryeministri Edi Rama ka rinisur fushatën nga Kamza pasi u nënshtrua një operacioni në QSOT. Kreu i PS-s tha se Shqipërisë i duhet hequr apandesiti me dy koka, duke ju referuar kështu sa Liberishës dhe Ilir Metës. Rama tha nga Kamza se po u votua kandidati kundërshtar, qeveria nuk do t'jap fonde sepse nuk mund të bashkunoj me një non grata. Edi Rama ju rikthye fushatës pak ditë pas heqjes së apandesitit dhe e përdori këtë operacion të tijin për të përshkruar një kirurgji politike që sipas kreut të qeverisë, shqiptarët duhet të kryejnë në 14 maj. Por në të gjitha rastet erdhi në një moment kur kemi një apendicit më të rëndësishëm për të hequr, që është apendiciti i dhimbshëm i shumë viteve me dy koka. Në Kamz, një zonë ku PD-ja ka qenë fort dhe PS-ja qeverisë së fundmi, Rama qartësoi se çfarë ndodh nëse socialistët largohen nga drejtimi i bashkive. Kush do fusi nga morin me vesh gjata në bashki, ta haroj qeverinë. Ta haroj mbështetjen nga qeveria. Nuk mundet kurrë të na vëmë për parat faktit kryer, me të mek në emër të votës, dhe të na detyrojnë të bashkëpunojmë me individ të shpallur non grata. Në pranit të Erion Veliajt, krye socialisti ironizoi premtimin e Belind Këllicit për një nënkalim në qendër të Tiranës. E një gjutë këtë figurën, se këta të bëjnë, ta të bëjnë me vdek, fare, nga i qeshur e kuptohet. Do havim shenjën Skënderbej, tha, do bëjmë nën kalime. Pse? Sepse këta din vetëm të hapin gropa. Ku shkon mbas tyre, shkon vetëm mas gropave. Rama ju kërkoj votuesve të mos shojnë ngjyrat politike kur të votojnë kësaj radhe, pasi këto janë zgjedhje lokale e jo parlamentare, ndaj duhet menduar për administratorin më të mirë të punëve të bashkisë. Kryeministri Edi Rama ka zhvilluar podcastin e tretë ku ka biseduar me kandidatën për kryetare bashkie në Durrës Emiriana Sako. Ajo tregoi gjatë bisedës me kryeministrin prioritetet për mandatin e radhës në krye të qytetit bregdetar. Flasim, episodi 3, sezoni i parë është publikuar në platforma sociale të kryeministrit Edi Rama. Këtë herë ftuar ishte kryebashkiake e Durrësit, Emiriana Sako. E pagzuar nga kryeministri si kryebashkiake e Tërmetit, Sako foli mbi vështirësitë në krye të qytetit bregdetar dhe ndërlidhjen me jetën e saj personale. Sot patjetër që Durrësi është një qytet më i pastër, nuk diskutohet, për këtë e thon të gjithë banorët e tij. Nuk mund të them që jam e kënaqur nga puna. Puna gjithmonë ka vend për të përmirësuar dhe për të bërë më shumë. Por edhe me projektet madhore që ne kemi së bashku, mendojmë që do t'japim një vend të ri të qytetit ton, jo vetëm në rolin që kanë Shqipëri, por edhe në nivel ndërkombëtar. Tekse i afrohemi garës së fortë të 14 majit, ku Sako kandidon sërish për bashkinë e Durrësit, ajo shpreu se prioriteti i saj mbetet pastrimi, ndriçimi dhe gjelbërimi. Rrëfeu mbi fëmirinë, specializimin në Itali, por rikthimin në vendin e saj të lindjes, për të investuar pikërisht këtu. Kujtoi vitet e emigrimit masiv, duke thënë se kanë lënë shenjë në kujtesën e saj. Punoj gjithë ditën pas lloj pushimi për të bërë njëtën rrugë në kthim. Dhe sigurisht në Rom konkurenca është shumë e madhe, është një qytet i cili edhe studentët i vendos për para një bloku, sepse ka bukurit të rëndësishme e tjera me radhë, cilat, pra ka shumë studio arkitekture, ka një konkurencë të madhe, ka shumë arkitekt, kishtë shumë arkitekt të cilat punonin kamarjera në qëndër historike, dhe ku fitonin shumë erë më tepër se sa të ushtronin profesionin. Dhe kjo më bëri që të mendoj që në Shqipëri kisha më shumë hapësira për të ushtruar profesionin tim, edhe pa tjetër për të edhe profesionin e lirë, kisha më shumë hapësira për të punuar. Emiriana Sako undal në disa momente kyçe të rrugëtimit në politikë, siç ishte edhe Komisioni Hetimor për Inceneratorët.
Kur kam qenë në komisionet i morë, patëm një farë përplasje me grupin e komisionit, dhe në fakt unë isha shume, pra po të më shpoje nuk më dilte një pik gjak për atë debat që patëm aty, sepse më duke i patë drejtë, më duke i kërkuar, sepse unë isha në një fushat zjedhore, pra më duke si një mizonsen, do me thënë, tamam, këshu më duke. Përsa i përket zjedhje së politikës, kryetaria e Bashkisë Durrës nuk shprehu as një pendes, pavarësisht sfidave të kaluara, apo vështirësive të hapsura. Kryeministri Rama shprehu se politika konsiderohet si punë poshtër, por sjell mjaft të mira në shoqëri. Fatkeqësisht, shumë kush e mendon politikën si një gjë, si një punë poshtër, si thash, si një pislëk, si një gjë që cilësas nuk duhet t'ja afrohesh, duhet t'ja dëgjosh erën, duhet t'ja dëgjosh zërin, duhet t'ja... Por, ata që e mendojnë kështu dhe janë shumica, e harrojnë që pa politikën s'do bëheshin kur gjërat që i kanë ndodhur njerëzimit. Dhe politika mund t'jetë shumë e mirë, mund t'jetë edhe shumë e keqe në varësi nga duart në cilat bie dhe nga mënyra si përdoret, po mbi të gjitha, sa më shumë njerëz merren me të, aq më pak politika mund të merret me njerëzit në mënyrë të gabuar. Punimet në UNAZ-ën e madhe të Tiranës janë përqendruar në lotin e 5, i cili është edhe loti i fundit. Zëvendës kryeministria Balluku tha se ky është loti më i rëndësishëm që do të lidhë të gjitha pjesët e tjera të UNAZ-ës së madhe. Zëvendës kryeministria Belinda Balluku dhe kryetari Bashkisë së Tiranës, Erjon Veliaj, inspektuan ecurinë e punimeve në lotin e 5 të UNAZ-ës së madhe. Veliaj tha se ky segment ka një rëndësi etike, sepse lidh gjithë zonën e Dajtit dhe të Freskut. Balluku tha se ky është një nga lotet më të rëndësishme, pasi ndodhet në zemrën e Tiranës, që po zhvillohet çdo ditë. Nëse i shikojmë për qark të gjitha punimet që ju keni bërë në infrastrukturë brenda qytetit, pra në infrastrukturë urbane, apo edhe iniciativat private që ka pasur sektori i ndërtimit, janë seriozisht të rëndësishme, duhen konsideruar, kështu që kjo pjesë e UNAZ-ës, e cila do të lidhet me të gjitha pjesët e tjera të përfunduara tashmë, për të mbyllur UNAZ-ën e madhe Tiranës 28.8 kilometra, të cilat i ofrojnë shërbim infrastrukturor jo vetëm kryeqytetit, por edhe të gjitha autostradave të cilat janë të lidhura në të. Kreu i bashkisë njofton si do filloj lëvrimi i bonusit të qiras për 38 banesa që do të shemben. Ne sa kaluam në Këshill Bashkiak, po flisim me drejtorin, 38 banesa të reja, pra kanë nëshuar kontratën dhe ne mbledhim Këshillin Bashkiak me njëherë për të kaluar bonusin që mos kemi asnjë banesë. Në momentin që zbardhet me njëherë nga prefektura, të 38 familje që kanë nëshuar kontratën lirojnë shtëpi dhe ne vazhdojmë pastaj me hapin e kantirit. UNAZ-a e madhe e Tiranës ka një gjatësi totale prej 28.774 km. Ndërtimi i saj lehtëson trafikun dhe shkurton distancat, sidomos për mjetet që kalojnë tranzit në Tiranë, apo lëvizin nga periferia jashtë Tiranës. Ndërsa Enkelejda Libeaj ka marrë paradhënje 255 milion lekë të vjetra për fushatën e 14 majt, pavarësisht se ai garon në vetëm 14 bashki. KQZ i ka dhënë atij të gjithë fondin që i takon Partisë Demokratike, duke e lënë Berishën sërish pa para, por lind pyetja se për çfarë shpenzon këtë buxhet të majm një parti me aktivitet elektoral nënmesatare. Sot në Tiranë apo në rrugë të tjera të Shqipërisë ka vetëm një reklam politike. Nëse do të fliste Lulzim Basha në fushatën mbar shqiptare që e premtoi por nuk ndodhi, do ta përkufizonte si trekëndshi i Bermudës. Është posteri elektoral i Edi Ramës, i cili e shfaq veten te qeshur e vital, gati për të ecur përpara duke lënë pas Sali Berishën dhe Ilir Metën, bardhezi e kokulur. Edi Rama nuk e ka përfshirë Ali Behaj në grupin e rivalve elektoral, ndërsa as vet kreu i komanduar i PD-s nuk e shfaq thuaj se askund veten si protagonisti i kësaj fushate, aq më pak si kundërshtari kryesor i partisë në pushtet. Nuk ka asnjë poster elektoral apo ndonjë reklam politike në media, por mbi të gjitha nuk ka asnjë shpenzim të dukshëm në këto zgjedhje, sepse ai nuk bën mitingje dhe nuk ka takime në mbar vendin sepse ai garon vetëm në 14 bashki. Dhe mes këtyre pak kandidatëve, vetëm ai për Tiranën ka një veprimtari të dukshme.
Por pavarësisht se numri i kandidatëve i ka ardhur duke u zvogëluar, portofoli i Enkrit Alibeajt vetëm është zmadhuar. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve e financoi sërish të shtunën, duke i dhënë PD-s zyrtare të gjithë fondin e fushatës, sikur demokratët të mos ishin të përçarë. PD-ja mori 255 milion lek për 14 majin, të cilat duhet i përdor kryetari i komanduar. Por teksa çereku i fushatës iku, pyetja është: për çfarë do t'i përdor paratë taksa paguesve shqiptar Alibeajt që garon vetëm në 14 nga 61 bashki? Ku do të shkojnë lekët që KQZ-ja ia dha me bujari nëse Alibeajt nuk bën fushat? Ky fond vlen vetëm për 30 ditë dhe PD-ja zyrtare e di që nëse nuk i shpenzon për këtë fushat, do të duhet t'ia kthej buxhetit të shtetit. Siç pritej, Berisha nuk mori asnjë lek nga financimi që i takon PD-s. Dërsa koalicioni Bashk Fitojmë që ai drejton praktikisht por jo shkresërisht, do t'i duhet të mbijetoj me financimet e Partisë Lirisë, 159 milion lek të vjetër. Partia Socialiste ka pjesën e Luanit në tortën 1 miliard lekshe, që kuvendi ju dha partive për këtë fushat. Rama mori nga KQZ-ja 437 milion lek të vjetër. Ndërsa pranvera Rizaj do të kandidojnë bashkim Patos për Partinë Demokratike, ajo ka zhvilluar një takim me banorët e Patosit, të cilve u tha se partia duhet të kthehet demokratëve të ndershëm. Si një prej tyre, ishte ky prezantimi që u bëri demokratëve dhe qytetarëve të Patosit, kandidatja e PD-s për këtë bashki, në një takim elektoral këtë të shtunë. Pranvera Rizaj, një prej 14 kandidatëve të PD-s për garën e 14 majit, u kërkoi demokratëve mbështetje, duke u thënë se kanë lindur stoik. Ka ardhur koha që Partia Demokratike të kthehet demokratëve të ndershëm. Jam krenare që jam pjesë e juaja. Është nder dhe privilegj, por dhe obligim për mua t'ju përfaqësoj juve në këtë moment të vështirë që po kalojmë. Por ky moment na ka bërë edhe më të fortë, edhe më të përgjegjshëm, edhe më të fortë për të mbrojtur dinjitetin e Partisë Demokratike. Nëse fiton, u premton qytetarëve të Patosit më shumë investime në disa sektor që ajo i vlerësoi prioritar. Programi ynë mbështetet në këto pika kryesore, ku çdo pik ka nën pikat e saj. 1. Mbështetje ekonomisë lokale. 2. Edukim dhe shërbim shëndetësor cilësor në interes dhe më afër ndaj qytetarit. 3. Infrastruktura dhe shërbimet për qytetarët. Kohezion social dhe mbështetje ndaj më të pamundurve, njerëzit në nevojë. Buqësia, motori i zhvillimit të qëndrueshëm. Për bashkin Patos, koalicioni Bashk Fitojmë kandidon me një grua tjetër, Sofia Alushaj, ndërsa Partia Socialiste me Fation Durajn. Kryetarët aktual të bashkive të Tiranës dhe të Shkodrës ka nisur një debat në distancë me deklarata për çmimin e ujit. Kryebashkiaku i Tiranës thotë se shkodranët paguajnë taksa dy fish më të larta se kryeqytetasit, por kjo është e pavërtet për bashkin Shkodër, e cila ka bërë publike disa shifra. Fushata elektorale nuk përplas vetëm kandidatët kundërshtar që synon një bashki, por edhe më gjerë se kaq. Erjon Veliaj, kryebashkiaku aktual që po kërkon një mandat të tretë në krye të Tiranës, të mërkurën foli mbi taksat që japin qytetarët e Shkodrës, e vetmja bashki me drejtues të djathtë. Sipas Veliajt, një qytetar në Shkodër paguan 708 lek taks në faturën e ujit, ndërsa në Tiranë paguan 448 lek në varësi të banesës. UKT-ja dhe UKSH-ja, ku mblidhet taksa e bashkisë? E Shkodrës, pra, UKSH është e Shkodrës. Taksa dhe tarifa familjare, dhe nuk e thot as specifikimi për çfarë, 708 lek, 7000 lek për familje. Në total, 100, 150, 234, 484, me 708. Për këtë deklaratë, Veliajt reagoi këtë të shtunë bashkia e Shkodrës, duke i cilësuar të pavërteta shifrat që përmendi kryebashkiaku i Tiranës. Pasi ka rregulluar punën e Tiranës, tashmë Rion Velia gjen kohën të bëj fushat duke ndjekur modelin e asaj që di të bëj më mirë, artikulimin e të pavërtetave. Sipas reagimit të bashkisë Shkodër, Veliaj nuk ka bërë krahasimin e dukur të faturave të ujit. Deklarata e Rion Veliaj se një qytetar shkodran paguan dy herë më shumë se një banor i kryeqytetit nuk qëndron, pasi krahasimi i tij është bërë mes një familjeje që jeton në Shkodër qytet, që paguan shumë 704 lek në muaj, dhe një familje që jeton në njësinë administrative Dajt, që paguan shumën 480 lek.
Debati në distancë vion, ndërsa bashkia që Barspahia garon më 14 maj, për ta rimarë sërish, thot se Shkodra ka 24 orë ujë. Arrest në Burg ka vendosur gjykata e Tiranës për Aksel Hoxhajn, të arrestuar për vrasjen me thikë të 20 vjeçarit Steven Toshkës. Sipërballë gjykatës, Hoxhajn nuk preferoi që të jepte sqarime, por është mbrojtur nga avokatët e tij, ndërsa jashtë gjykatës ndodheshin edhe familjarët e viktimës. Gjykata e Tiranës ka lënë në Burg 18 vjeçarin Aksel Hoxhaj, të arrestuar për vrasjen e Steven Toshkësit. Hoxhaj nuk dha sqarime në seancën me dyert të mbyllura, por mbrojt vetëm nga avokati. Në ambientet e gjykatës ishin të pranishëm dhe familjar të viktimës, pasi nuk u lejuan në sallë për shkak se procesi u zhvillua me dyert të mbyllura. Prokuroria akuzon atë për vrasje me dashje dhe mbajtje pa leje armëve të ftohta. Nga hetimet dhe pamjet e kamerave të sigurisë, ka rezultuar se Hoxha është personi që konfliktohet me Toshkëzin, duke e goditur me thikë dhe si pasojë plagëve të marra, i shkaktoi edhe vdekjen. Ai u vetë dorëzua në policinë e Tiranës një ditë pas gjarjes së rënd. Ndërsa paraditën e së premtes, gjykata la në Burg edhe 18 vjeçarin Evis Maze me akuzën e vrasjes së kryer në bashkëpunim, edhe pse Maze pretendoi se nuk kishte lidhje me ngjarjen e rënd dhe në të njëjtën kohë nuk kishte në dinjë të konfliktit mes bashkëmoshatarëve. Gjykata la në Burg deri në përfundim të hetimeve. Sipas prokurorisë, konflikti mes të rinjve nisi për ngacmimin e një vajze. Kjo e fundit ka treguar përballë hetuesve se ishte në një lidhje me 20 vjeçarin, por është ngacmuar nga shoku i adoleshentëve, Arbër Murataj. Madje pak ditë para ngjarjes së rënd, Murataj është konfliktuar me Steven Toshkëzin pranë rrugës së Elbasanit. Një zjarr ka rënë në orët e para të mëngjesit të sotëm në repartin e sanatoriumit në spitalin rajonal të Shkodrës. Flakët janë përhapur me shpejtësi dhe kanë ndjekur shtretrit dhe pajisjet. Fatmirësisht, stafi edhe pacientët e spitalit kanë arritur që të dalin në kohë. Spitali i Shkodrës është përfshirë nga zjarri në orët e para të mëngjesit të së shtunës. Zjarri ka rënë në repartin e sanatoriumit. Flakët janë përhapur me shpejtësi dhe kanë ndjekur shtretërit e pajisjet. Fatmirësisht nuk ka të lënduar, pasi pacientët janë evakuuar në kohë. Shërbimet e zjarrfikësve kanë bërë gjithashtu të mundur fikje në kohë të zjarrit, duke parandaluar përhapjen në dhomat e tjera të spitalit. Paraprakisht dyshohet se shkak i rënjes së zjarrit të jetë bërë rrjedhja e gazit. Policia ka ngritur grupin hetimor dhe po punohet për zbardhjen e plotë të shkaqeve. Nga ana tjetër, po merren masa për riparimin e ambientit ku ka ndodhur incidenti. Mira, qytetar nga Kosova po i drejtohen zonave bregdetare në Shqipëri. Policia kufitare e Morinës ka regjistruar mbi 3.000 automjete edhe rreth 5.000 pasager. Qytetarët nga Kosova thonë se po shkojnë të pushojnë në zonat bregdetare në qytetet e Shëngjinit, të Durrësit, por edhe të Vlorës. Mbi 3.000 automjete kanë hyrë nga Kosova në Shqipëri para ditën e së shtunës. Sipas policisë kufitare në Morinë, kanë kaluar 4.600 qytetarë nga Kosova. Ata kanë ardhur për të kaluar fundjavën. Tirana, Durrësi, Vlora janë destinacionet kryesore, por edhe qytetet e tjera historike janë pjesë e itinerarit të tyre. Po ikim për Shqipëri. Pak fest, i kemi lidhë, në lidhë pranë të shtunë dillet, pranë të në bonën familje. Sot do dorë në manesë në Shqipëri. Bonë vizit disa qytetet. Orime fesë në Bajram e gjithë besimtarët islam, shqiptarë, në Kosovë, Shqipëri dhe ka do që gjendën. Jem me familjarë, po, po, dhe ikim bashkërisht. Ku keni menduar? Po, pikën e fundit e kemi në Struk. Ka Tirana, dhe ka duhet një vekend me familje, e më kishë shokën me gru, me fëmi. Vetëm për pushime, se pak tartuhme, e vizitim gjitha mund. Policia kufitare ka punuar me procedurë të përshpejtuar, era herës edhe pa kontrole për të shmangur radhët e gjata. Shkëputemi vetëm pak e do të rikthemi sërish në News Hours me të tjera informacione. Ermonela Jaho, artistja shqiptare vlerësuar në skenat më të rëndësishme të botës, ka marrë tashmë edhe një vlerësim tjetër. Soprano shqiptare është shpallur artistja e vitit nga International Classical Music Awards. Artistja shqiptare me famë botërore Ermonela Jaho është nderuar me një tjetër çmim të madh.
sopranoja shqiptare është shpallur artistja e vitit nga International Classic Music Awards. Ermonela Jaho është vlerësuar nga juria prestigjioze e çmimeve të muzikës klasike për zërin e saj unik. Megjithëse nuk është hera e parë që merr këtë vlerësim, emocionet janë të mëdha për sopranon, e cila e dha vet lajmin përmes një postimi në rrjetet sociale, ku shkruan se ndihet e nderuar. Artistja shqiptare i ka dhënë jetë kryeroleve të repertorit botëror në skenat më prestigjioze të botës, por ndër veprat e dashura të saj mbetet Traviata, ishte opera që në adoleshencë e frymëzoi të bëhej këngëtare opere. Kështu kemi ardhur në fund të hapësirës News Hour. Ju kujtoj të vizitoni faqen tonë zyrtare të webit abcnews.al për të informuar në korale për gjitha zhvillimet. Gjithashtu ju ftohet na ndiqni edhe në radion ton ABC në valët 105 FM. Këtu ndajemi bashkë, miro takofshim.